A pja shë 4 zina? Jo që po të thëmë fjale. Pej 2 zinav qëtë jogurt, pej 2 kës. Mu më kanë lypë edhe kafiqat për makijat të të vëgjat moja, nuk ja ku mija 5.600 euro ko shmimin, po se kom donë. Jënë program hollandez, prof. Oshtë qëre, mu se kom dita zetë, kur mi kanë pru hollandez, kanë thonë qëre, këto mosh edhe makijat të me shvedzu, po ne nuk i kim na, si jem të shvedzu.